për të kryer historinë e Xhaferit. Xhaferi nga ka shkruar për të ardhur në këtë studio, sepse dëshiron që në programin Dua të bëj të lumtur, të mund të arri të pajtohet me gruan e ti, me të cilën prej dy javësh nuk komunikon. Ajo ka marrë të dy fëmijë dhe ka ikur nga shtëpia. Mirë presim Xhaferin. Sia? Mirë, si kalon? Mirë. E ja. Xhaferi Ali Muçaj është 33 vjeç, ka kryer arsimin 8 vjeçar, jeton në fshatin Bashaj të Smokthinës në Vlorë, në një shtëpi në gjendje të mirë. Pasi kryer arsimin e detyrueshëm, ka bërë punë sezonale në Greqi, herë në bujqësi dhe herë në blegtori. Në vitin 2012 është njohur me mblesëri me një vajzë të cilën ta ka prezantuar një shok, apo jo? Po, një kushuriri i saj. Një kushuriri i saj. Ajo quhej Marcela, në atë kohë ishte 21 vjeç dhe jetonte në Roshnik të Beratit. Ka shkuar ta takoj Marcelën për herë të parë në shtëpinë e saj bashkë me prindrit. Ka qëndruar një natë atje. Kanë shkëmbyer numrat e telefonit, kanë komunikuar her pas here dhe na ka treguar se ajo ishte tip i mbyllur. Prindrit nuk e linin të dilte në qytet. Vendosën të fejoheshin dhe për një vit ai dhe e fejuara komunikon në telefon. Sepse gjatë asaj kohe Xhaferi jetonte mes Greqisë dhe Shqipërisë. Pas një viti, në vitin 2013, janë martuar. Keni bërë dasëm, Xhafer? Jo. Ja. Jo, vetëm celebrimin. Po. Dhe pastaj ka ardhur në jetë fëmia juaj i parë. Po, mbas një viti. Mbas një viti. Xhaferi ka qëndruar për një kohë në Shqipëri, emigroi sërish. Gjatë kohës kur Xhaferi ka emigruar, Marcela ka jetuar në shtëpi me prindrit e tu? Po dhe me prindrit e mi dhe... Shkonte edhe tek prindrit e saj. Prindrit e saj, po. Mm-hmm. Ju thash që një vit pas martese, lindi djali, fëmija i parë, e quajtën Albano. Dhe kur djali ka qenë 3 vjeç, erdhi në jetë vajza. Vajza quhet Ana. Gjatë kësaj kohe, rrisnin fëmijët dhe bënin bashkë punët e fshatit. Marcela merri me punët e shtëpisë, kujdesej për dy fëmijët dhe babajnë e Xhaferit që jetonte me ta. Xhaferi na ka treguar se bashkë me Marcelën përgjithsisht kanë shkuar mirë, nuk kanë patur ndonjë mosmarrveshje të madhe. Gjërat për cilat bënin debat kanë qenë kryesisht mosmarrveshjet në lidhje me punët e fshatit. Kur kanë filluar mosmarrveshjet me ju? Po, nuk është se kanë qenë të shpeshta. S'kanë qenë të shpeshta. Po, ndonjëherë. Ndonjëherë. Çfar nuk shkonte? Ajo ti na ke treguar se asaj nuk i pëlqente të bënte punët e fshatit. Është e vërtetë? Po, nuk i pëlqente. Tani kujt i pëlqen punë e fshatit? Askujt s'i pëlqen. Mm-hmm. Mirë, po s'ke ç'bën. S'ke ç'bën. Po. Kur ti je lidhur, je fejuar me të, ju do jetonit në fshat, ishte e sigurt apo kishit plane jo, për të spostuar jo, në fshat? Jo, sepse unë jetoja në Greqi atëre. Aha. Isha emigrant në Greqi. Isha emigrant. Po. Dhe nuk isha një bazë, nuk isha i ngulur diku. Aha. Dhe nuk di as vet atëre. Aha. Me kalimin e kohës, unë kam dhe tre vëllezër. Ke dhe tre vëllezër. Po, dy janë jashtë, kanë ikur jashtë në Gjermani. Dhe një është aty në qytet. Duke i parë që ata ikën, më ngeli mua fshati, më ngeli kam baban, kam shtëpi në fshat. Po. Kemi merrem me blegtorin. Kështu që u vendos se ti do rrihesh. Vendosa që të mbaja familjen, të rria shtëpi tjetër në vend tjetër s'kishim. Mm-hmm. Në qytet kushtet janë ndryshe. Janë të vështira, do të kesh një punë, do të kesh. Marcela ndërkohë ka kërkuar që të spostojnë në atë qytet? Po ta, atëherë në fillim s'kemi patur gjërat e tilla. Nuk e kish problem. Nuk e kish problem në fillim. Tani kot e fundit e sheh që është e vështirë jeta në fshat. Mm-hmm. Kërkon tani kot e fundit. Mm-hmm. Që sigur të shkojmë në qytet është më mirë. Do më tregosh ti që ti jetë edhe transparente për gjithë publikun. Pse kanë lindur mosmarrveshjet tuaja? Po konflikte, gjëra pune, gjëra mosmarrveshje, gjëra, jo se kemi diçka që e ka ofenduar aq shumë, apo kemi diçka që jemi zënë aq shumë. Nuk kemi diçka, konflikte të vogla, gjëra të vogla. Dëgjoj. Konflikte të vogla, okay, po një grua me dy fëmijët nuk ikën nga shtëpia për konflikte të vogla. Çfar e ka mërzitur atë që ka ikur? Po konflikt, gjëra pune, gjëra si mund ta them unë. Do ma thuash shumë hapur. Do më thuash jo, realisht. Jo, s'ka asgjë, nuk ka asgjë. Pse ka ikur gruaja nga shtëpia?
Po, kemi pat një debat neve. Për qëfar? Jo atë ditë që ka ikur, një afër para. Një afër para keni patur debat, për qëfar? Po, punë fshati mo, qatë, si ta shpjegojnë. Po, ma shpjegot, për qëfar, punë fshati, unë e kuptoj, nuk jam të trash. Dhe aty ka mbajtur mëri një javë, ka gjetur dhe variantin ka shkuar të shpje. Ka shkuar të prindrit, ka marrë fëmijët, ka shkuar të prindrit. Kjo është hera e parë që ikën nga shtëpia, jo? Po. Hera e parë që ikën nga shtëpia. Jeni konfliktuar për punë, punë fshati, që do me thënë, ajo, qa nuk bëri si shduhet? Nuk moli dhitë si shduhet, qa nuk bëri? Po jo, qa do me mjeli dhitë? I mjeli vetë dhitë ne, qa do mjeli dhitë? Ajo dhitë si do fare, po nuk është puna tje. Po për qëfar jeni konfliktuar? Po, punë fshati, adje. Duhet të bëj punë të fshatit më mirë. Duhet të bëj punë të fshatit më mirë. Qëfar nuk bën ajo si shduhet? Do me thënë ti e ke qortuar. Po. E ke qortuar se nuk i bën punë të fshatit si shduhet. Po. Qëfar nuk bëri si shduhet? Po, atje kemi bakti, kemi dhitë. Dhitë japim, kemi kecat brënda, kecrin. Po? Po. Duhet të hedhë më shpesh, duhet të bëj punë të atje. Duhet të hedhë më shpesh për të ngrën kecave. Po. Pra nuk i ka ushqyer kecat si shduhet. Po, ja atje, aty u shajt e konflikti. Aty lindi konflikti. Qëfar i theti? Po, debat. Debat? Po. Qëfar tha ajo? Po, ca ruam, më bante mëri. Bante mëri? Po. Dhe vendosi që t'i ikë? Duke kaluar ditët, kaluar një javë, që kishim konfliktuar. Duke kaluar ditët, gjeti momentin, variantin që unë isha në punë, isha me bakti, mori fëmi dhe shkoj dhe prindrit e sajtë. Ke folur më me të që atë ditë? Kam folë, kam folë. Qëfar thotë? Po, qëfar mund thotë? Unë më bërajnë gjëtë tilë, unë nika, të ashtë i dhe të vishë këtu të ti regulojmë gjërat. Ajo dojë që ti regulojë gjërat? Po. A, atërës do të kështë vështirë, për qëfar, je këtu për ti kërkuar falje apo jo? Unë kam ardhë për ti kërkuar falje, për ato që ka ndodhur nuk do të ndodhin ma, për të marë fëmi dhe për të shkuar në shpi, për të bashkuar me familje. Qëfar ka ndodhur që nuk do ndodhi më? Po ato zëngat ato. Zëngat tuaja, debate për fshatin. Po. Do t'ja tolerosh, edhe kur mos t'i hedhë ushqim kecave. Po mirë, zbet fjalë. Zbet fjalë. Okej, duket si një gjë banale, thjeshtë, me gjithë se... Arës, nuk kemi asë gjëne... Më duket që s'keni asë gjëne, me gjithë se më prapë mua si grua, më duket a abitshme që duke qënë mire bukur në shpit vetë, vetëm për ushqimin e kecave, një grua të marrë dy fëmijët në kra edhe të shkojt e prindrit, edhe dy avë mos këthejt. Me gjitha të, shohem si fillim si ka shkuar dhe një adërgimi i ftesës për të ardhë në program të Marcela. Arbara, përshëndetje, ndodhem në Roshnik të Beratit dhe kam një ftesë për Marcelën. Po shkoj ta kërkoj. Unë ambarë, si e? Si e qove? Ore, Marcelën kërkoj unë. Marcela! Maure? Si e? Vinë si. Si dukesh? Marcela, si e, hajde si këtë, si duke është si? Mirë, jo si vini. Dhe gjë, unë vinë nga programi Arbanës, ke parasysh? Po, po, ka parasysh. E shikoni Arbanën këtë, apo jo? Po, e mi qiklarë, përndaj. E nëjë se s'ka probleme, shikoni këtë. Shikoni, dhe gjë, më ka quar apostafat, sepse kam një zarf, kam një ftes, për Marcelën. Po, në rrë. Unë di që Marcela është nën e dy fëmijëve, Albano dhe Ana, di që nga Berati me origjinë. Po, në rrë, po. Nuk ka bojës. Jo, jo, shumë rregull. Do ta marrësh ftesën, do ta hapësh. Pres të shtunën. Shumë faleminderit. Unika, faleminderit shumë. Mirë pafsh. Mirë pafsh. Ja të kemi. Oni ke usuar largë këtë javë. Ishte 25 minuta në këmbë. 25 minuta në këmbë? Sepse nuk ishte rrugë makine. Nuk ishte rrugë makine? Po. Okej, a ka ardhur, ka pranuar ftesën për në program Marcela? Ka zbritur 25 minuta në këmbë dhe ka ardhur shkëtu me ne. Mirë se vjen, Marcela. Si e? Si e? Si e ti? Faleminderit që ka ardhur, ke bërë gjithë të rrugë të gjatë, e ke parë pak programin. Po, po. E di se si funksionam. Po. Marcela. Po.
pas ati ekrani gjendet dikush. Po? Që ka një arsye pse ka ardhur këtu sot. Do të të thot ty diçka. Të ta shikojmë se kush është. Dua që ti fillimisht të jesh e lirë të më thuash nëse mund të flas apo jo. Okay. Nëse ti nuk do që ai të flas, nuk e japim fjalën. Nëse ti do që të flas, i japim fjalën. Okej? Okay? Je ti që vendos. Po, po. E shojmë. Ok, ta dëgjojmë. Ta dëgjojmë, po. Forca. Arsela. Po. Unë kam hartë këtu në emision. Po. Dua të të bëj të lumtur. Për ato zënka që kemi, për ato që kemi patur, dua t'i lëmë një anë, dua të bashkohemi, të dy bashkë, të marim fëmijët dhe të shkojmë në shtëpinë tonë. Sepse fëmijët duan prindrit, duan të rriten, si me nënën dhe me babën. Po, nuk mund të jetojmë kështu si që kemi zënë. Lumturia ime ishte në shtëpi, jo këtu. Kjo do të lumtuar se për momentin këtu, në shtëpi, ishte lumturia ime. Kur ti përdore dhe unë, mendoja pa ta fëmi të mua? Ajo ishte lumturia ime. Një sekund. Ka përdore dhe unë? Po, po. Dhe unë fizike, psikologike? Jo, e ke shumë gabim, jo. Jo, e ke shumë gabim. Kush e ka gabim? E ke shumë gabim, Marcela. Dhunë fizike dhe psikologike. E ke shumë gabim. Në shumë raste. Kam 8 vjetë. 8 vjetë në atë shqipi. E ke shumë gabim. Ishe okej. Vitin 7 vjetë tjera dhunë fizike dhe psikologike. Sa unë të dyrova, mëra këtë vendim. E di shumë mirë. Jo, se e ke shumë gabim. Qëfar ka shumë gabim? Faktin që po të regon për para gjithë shqiptarve që ti e ke dhënuar? Jo, e ka shumë gabim. Nuk është... Si e ka gabim? Ku qëndron gabimi? Po gabimi qëndron, unë e sola këtu di kërkoj falje, unë e sola këtu që të ne të bashkojemi. E ke dhënuar ti apo jo? Po jo, e ka shumë gabim, e jo. E ka shumë gabim që mendojnë që ti e ke dhënuar se ti nuk e ke dhënuar? Po, e ka gabim, në këtë rast që ajo është gabim. Dëgjo, ky program i jep mundësin kujdo, unë e kam thënë dhe herë të tjera, që të vitë rëfej historinë e ti, dhe misioni është njerëzit të komunikojnë, të kërkojnë falje, falje është hujnore, po. Dhe unë bashkë me stafin tim, në televizionin ku punojmë, mendojmë që të gjithë kanë një shansë të kërkojnë falje, pa që ka ndodhë nga ana tjetër. Por këtu në këtë program, disa javë më parë, ka ardhur një burrë që ashtu si ti, mua, stafin tim dhe shqiptarët i ka gënyer. Dhe ka thënë që unë kam patur një zënk me gruan dhe pastaj ne marrim vesh që ai e ka rrahur në pyll. Ashtu si ti po thua që ne kemi patur zënka dhe po marrim vesh që ka dhënuar. Mua më vjen shumë keq. Ti mund më gënjesh mua. Jo, nuk. Mund të gënjesh me siguri. Edhe shqiptarët, mund të gënjesh edhe prindrit asaj vajze. Jo, Arbana, jo, sepse ne flasim këtu, ne këtu jemi për para kamerave. Nuk ka dhunë. Nuk ka dhunë? Jo. Po gënjen ajo? Po mirë, tash ajo, si mund të them? Po gënjen Marcela? Unë këtu kam ardhur t'i kërkoj falje, nga gjitha ato që kanë dhënë. Ti kërkon falje për dhunën që ke ushtruar ndaj saj? Jo, unë them nuk... Dëgjo, në qoftë se realisht e ke bërë minimumi pranoje, bë u burë edhe pranoje. Po qëfar të pranoje, një gjiku nuk e ke, qëfar të pranoje? Nuk e ke? Unë kam ardhë këtu, e sola në emisionin tuaj duat të bëjtë lumtur. Për ta bërë të lumtur... Si të ta bërë të lumtur? Dhe për të bashkuar për bashkuar familjen. Në regullë, se unë nuk dua të jem gjykatëse se nuk e kam fare këtë tagër dhe këtë rol, por ajo që realisht më prek është kur një personazh vjen, tregon një variant të historisë dhe këtu del një variant tjetër. Jo se dalun keq, del ti keq i pari. Po ta dëgjoj Marcela se çka për të thënë. Marcela. Unë lumturia ime e thash, ishte në shtëpi. Ai në shtëpi ka përdorë dhunë në shumë momente. Ishte për mua në të gjitha rastet.
kryesorja, kryesorja që kur sumurshi fëmijët e mi dhe të ti, që ai do fëmijët. Kur sumurshi fëmijët, ai fëmia ka djalin e parë që kam djalin 6 vjeç tani, edhe nuk e çon në spital për të shëruar. Një mjekim një gjë, më thoshte ke sumur djalin ti. Edhe e fundi tani ka qenë në nëntor. Djali më sumurur ka qenë një javë në shtëpi me temperaturë me kollë, e kam marrë vetë fëmijën të dy. Kam dhënë një vajzë një djal, i kam çuar në spital. Edhe djalin e çuar drejt në reanimacion. Ishte në gjendje të fundit fare. Edhe çfarë ka bërë kjo baba? Pse çove fëmijën në spital ti? Po fëmijën mbetuari pa letër të mia. Pse çove djalin në spital ti do të rrah ty prap? Se kur nëna i merr fëmijët vetëm një të dy në krah, edhe i çon për të shëruar. E çfarë ka kjo nëna? Nga i sumur kjo nëna fëmijët? Fëmia do godon sumuret. E ku ka gabim kjo nëna tani? Për fëmijët. Për mua aska nuk e kam kërkuar asgjë, as veshje, asgjë. Me atë që kam pasur nuk kam kërkuar gjë. E kryesora fëmijë që kur sumurshin. Po për mua kjo, kur fëmijët më shikoni mua që nëna, kjo nëna do nosh atje. Nuk ishte gjuna fëmijët, vajza 2 vjeç e gjysmë më ka thënë që babi ka rrahur këtu ty, ka parë shenja, vajza 2 vjeç e gjysmë. E ku ka fajë kjo nënë që i merë fëmijët në kraj që në spital atje, edhe kur i shëron, i thot dhe jati, pse i qove fëmijët në spital do të rraprap. Nuk e të dungë jo. Kryesora për fëmijët. E ke denoncuar? Po, po. Tre e kam denoncuar edhe nuk kam çuar. E kanë se ata që i ka marrë policën telefon edhe ai policia zonës ka qenë i njohur. Edhe mos të prish Terezia në shtëpisë së familjes. Më ka thënë që falë këtë radhë, mos e ndryshon. Herën e katërt e kam çuar. E kanë marrë policën telefon, e kanë ardhur dhe kanë marrë. Darkë, në mëngjes e kam hequr drën, e kam tërhequr denoncimin. E ke tërhequr? Po. Pse e ke tërhequr denoncimin? Për hatër të fëmijëve. Për hatër të fëmijëve. Në darkë, djali ka qarë. Edhe për hatër të fëmijëve e kam treqër pa di. Edhe e kam ikur të prindrit. Edhe Qfar ka thëmë prindrit për këtë situatë? Po, kam ikur të prindrit. Qfar ka thëmë prindrit? Prindrit ka thënë mos shkome. Për hatër të fëmijëve e mora dhe njërë atë instativën. Vajta. Për vetë mos të le fëmijët asë me baba vidë ndarë, edhe më thoshtë që nuk do të rame, nuk do të dhënoj me. Pas sa kosh, filloj prapë pëlluna. Për shdo gje. Filloj prapë pëlluna. Arbana, mund të flasë. Ajo thotë se unë nuk dua fëmijët e mi, po kush është ai prind që nuk do fëmijët e ti? Ajo thotë që unë nuk doja që ajo të shpinte në spital, po duhet të ketë një marrëveshje në familje, në shtëpi. Ajo kush është ai prind që nuk i do fëmijët e ti? A i që uresh nënën. Gjo flasë. Ajo tha që a i nuk do fëmijët e ti, po e ka shumë gabim, sepse duhet të ketë një marveshje, që këta fëmijë janë së murë, dhe duhet i marim të qëjmë për të vizituar, po jo si thot a jo. Unë grita unë thotë grua vetëm dhe mora fëmijët i shova për të vizituar. E ka shumë gabim, sepse ajo nuk ullë të vizitoni së bashku. Ajo i mori dhe shkoj në spital, pa më pëtër mua fare. Ti e mërzitur se ajo ka marrë fëmijët, ka shkuar në spital, pa të pëtër ty. Atë po të regon ajo, ja atë po thëmë dhe unë, që duhet të ketë marveshje në shtëpi, në familje, që këta fëmijë janë së murë dhe ne do t'i qojmë bashku. Do t'i qojmë në spital, jo se unë nuk duhet t'i qojmë fëmijë në spital. Po pëse mërzit Po, tashi të shkoj e t'i qoj në qytet, nuk është një lavë goje. Qëfar ke për t'i thënë, Marcela? Asgjë. S'kam për t'i thënë asgjë. Nuk do t'plasësh më të? Jo.